Në qike jam jashtë të martuar me një të kryshtër, nuk e di sa që fare. La ilaha illallah. Punë e rëndë kjo. Ma mirë me vdekë qika se me shku me kryshtër më martu. Ma mirë me vdekë. Kë ka bëpytje në rëndë këtu, o shumë e rëndë. Ka nërë për më shkon mendja, a ga hoqë me vra. E jo, Allah, në gjënë në qoftë. Ka njëherë për më shkon mendja të vras, e kam gjëna. Jo, jo, nuk vrahët e vlati. Nuk mbytet e vlati. O në tutë në atë si ke nejtë gati, si ke eduku, ta shenë këtu pasojat që ke qumë me një gisht, si që thëtë popëll e qenë me një gisht përse në urë me ketë grusht. Ose, je mënu me eduku për të ka dalë dërësh. Allahu në arruj të vlahu. Edhe Nuhit alayhi salam i dul djali vet pej dorësh. I dul pej dorësh. I bashkandit qafirave snajti me babën e vet edhe me musliman të tjerë. I dul pej dorësh. Allah në arruj këtë iman. Allah të adrejtov të advajz. Ti mënov tash me përdor një metod tjetër. Nëse ke kontakte me vajz, mundohë vajzës mi bo presjen me thanë, për me pajtu me neve, është vetëm një rrugë. Për me ta bo ne halal, është vetëm një rrugë. E ajo është, qaj burët, më bo musliman. Dhe të bojë taj musliman, ne përpajtojmë dhe për ta bojmë halal të kaluaren. Që ta tithë që ne dhe. Nuk e bojë musliman, për neve fshidur.